kështjell që ka lindur me të tjera funksione, si vetëm jo funksionin klasik që kemi neve. Në fakt madje po të nuk e di nëse ndalojmë dot diku në një nga cilën pikë që, që se duat shof të shifet kulla kryesore sa për të kuptuar që nga ka nisur, po, e ndalojmë dot për shkak ai te ai që ishte pak përpara, po. Kulla që edhe pak më përpara. Po, për çfarë do të tregosh për të kuptuar? Ja, stop, këtu nëse ndalojmë dot. Pra, Petrela kanë nuk hoqë dorë nga Shkopi. Po jo, pa Shkop nuk bëhet. Ja të marr dorë Shkopin tim. Po. Petrela ka lind, kështjella e Petrelës po, ka lindur nga kjo kulla këtu. A, jo kjo kulla këtu është e kohës Justinianit. Justiniani fortifikon të, në atë kohë, pra flasim për mesi i shekullit të 6. Të 6. 550, 546. Po, fortifikon një sër kështjellash në përgjithë Ballkanin dhe ndërto ndërton dhe këtë kullën. Justiniani ishte edhe me origjinë shqiptar. Po, po nuk besoj se e bënte se po bënte për Shqipëri, asaj asaj që i den këtyre gjëra, por që po nga këto troje vinte, por natyrisht edhe Bizanti nga këto troje e kishte bazën. Dhe e gjithë kjo kullë, këtu është një kullë kolosale e rrumbullakët, me mure mbi 2 metra gjysmë të trasha. 2 metra e gjysmë të trash, po. Brenda është boshe edhe sot mund të shifet nga sipër, është boshe e gjitha sepse ka qenë cistern uji. Që mblidhte ujin e shiut për të jetuar garnizonin. Për mikrogarnizonin. Pra garnizoni duhet besoj duhet të ketë qenë 10-12 veta, jo më shumë, po. Të cilët kontrollonin rrugën që kalonte poshtë, që është dhe sot rruga e makinave që kalon poshtë saj. Kontrollonin. Pra është rruga antike. Është rruga, po, që vinte, është një degëzim i rrugës Egnatia nga Durrësi, po. Shkonte për Selanik dhe Konstantinopoj. Një krah kalonte nga Peqini, pra Luginës andej Shkumbinit dhe kalonte nga Peqini. Një krah kalonte nëpër Erzen dhe dilte sipër në Krab dhe bashkoi prap në formë kur e ka marr Kalaja. Dhe kjo është ndërtuar shekullin e 6. Madje ka dhe një gjë shumë interesante, që është për sa mund duket pak edhe qesharake, në murin sipër të Kalas nga ky po, të kullës po, kryesore nga ky krahu këtej, kulla ka qenë ndonjëherë kaq e lartë. Po. Pra duhet ta mendojmë qoftë se sot është një 10 metra e lartë, ka qenë edhe një herë kaq e lartë sepse ishte deri këtu ishte cisterna, pak a shumë në këtë vijën këtu, dhe këtu ishin dy kate për banimin e garnizonit, po? Dhe natyrisht dhe kati sipër që shikonin vrojtonin. Dhe, me ndonë atë, flasim shumë e 6, pra këtu ka qenë gjithë një hapësirë me pyje, dhe vetëm ai shtegu i rrugës që kalonin 10 veta në ditë, ose në i karvan në ditë, dhe këta 10 veta që rilin sipër dhe kontrolonin se mos, kush kaloi, çfarë bëri, po, në i plaçkitje, gjërë të tiloj. Dhe, në kraun, në cepin këtej të kullës, është një banjë, e cila është banja më e vjetër ekzistuese në Shqipëri, sepse është shekulli i origjinal. Banja më e vjetër ekzistuese në Shqipëri. Po. Banjo, është shumë e dëmtuar, po jo, është shumë e dëmtuar, pra është banja me bllokun e VC-s, me vrimën ku që kukullojnë ujrat dhe. Është akoma ekzistuese? Është, po. Don tubi shkarkus. Po. Në Përtulla, brenda në murin e Kalas dhe faqet me murit janë akoma të mungon çemeri sipër. Po, shikon, dhe është banja më e vjetër në Shqipëri. Që kemi në Shqipëri. Kur mori këtë formë? Pastaj, në mesjet, shtohet bloku, gjithë këtë bloku që shohim në këtej, po? Është shtuar në mesjet. Po.